Në vitin 2023, paga mesatare në ekonomi arriti në 70.5 mijë lekë sipas të dhënave të publikuara nga Instat. Në krahasim me vitin e kaluar, mesatarisht paga është rritur me 14%. Një mashkull paguhej mesatarisht 70.2 mijë lekë në muaj, ose 14% më shumë se një vit më parë. Femrat vijojnë të paguhen më pak se sa meshkujt. Paga mesatare e tyre në 2023-shin ishte 68.2 mijë lekë, ose 6.2% më pak se sa meshkujt, në të njëjtat nivele me vitin e mëparshëm, por e përkeqësuar në krahasim me vitin 2021, kur diferenca e pagave mes dy gjinive arriti në nivelin më të ulët historik prej 4.5%. Ndonse në pjesën më të madhe të profesioneve, gratë marrin më pak se sa burrat, ka një kategori ku ato gjithmonë dominojnë, atë të drejtuesve, duke qenë madje më të paguarat nga të gjithë. Sipas Instat, në grup profesionin drejtues administrativ dhe komercial, gratë u paguan mesatarisht me 201.000 lekë në muaj në 2023-shin, me një rritje prej 16% në raport me vitin e mëparshëm. Ky grup profesioni më i paguar në vend në krahasim me burrat që punojnë në të njëjtin profesion. Femrat drejtuese paguhen me 7.2% më shumë. Sot në Jetë Shqiptare do të diskutojmë më gjatë mbi raportin e punësimit të femrave dhe meshkujve në tregun e punës në Shqipëri. E kemi nisur tashmë diskutimin, sepse është një diskutim që ngjallë goxha debate dhe ju prezantoj së pari me të ftuarit për të filluar më njëherë edhe le të themi për të marrë komentet mbi këtë tematikë që sapo shtruam. Jemi me Eni Kasmi, ekspert të punësimit dhe menaxher e burimeve njerëzore. Mirë se vjen jetë shqiptare. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Jemi me Klantino Goga, kryetari i shoqatës së bartenderëve shqiptar. Mirë se na rivjen në program. Mirë se u gjeta. Po pres me padurim batutën që që të bëhet virale Klantino nga ty si herën e kaluar. Po e presim, apo mos kemi pritshmëri sot? Do jesh pak më i shtruar. Do jenë dy batuta. Do jenë dy. Hajde. Paske përgatitur, më pëlqen. Dhe jemi me Sabi Osmani si përmarrës, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se erdhët. Sabi, më bëj një koment në lidhje me këtë ndarje gjinore për sa i takon vlerësimit në aspektin profesional burra gra. Pse gratë, le të themi, kanë një vlerësim më të ulët për sa i takon pagës, në raport me çfarë shkon kjo? Mendoj që ky ndryshim i vazhdueshëm, pavarësisht ndryshimeve që kanë pasur në shifra dhe numra statistikor, ka qenë dhe do vazhdoj të jetë, uroj që jo, por fatkesish gjasat janë që kjo gjatë vazhdoj të jetë kështu. Ajo se që unë ditë themë është si përmarrë se duhet... Para shëkim pesimistë, na demoralizove. Jo, nuk duhet ta demoralizoj, por dominanca vazhdojnë të jetë tek meshkujt. Mjafton të shikojmë si përmarrësit kush janë dhe parimisht të gjithë si përmarrësit më sukseshëm dhe numri si përmarrjeve të drejtuara nga meshkujt, është shumë e lartë sa ajo nga numra e drejtuara nga femrat. Qëfar do thotë që këtu... Janë të shumë të numër, po i bënd kjo këta vërtet më të sukseshëm? Jo, nuk është çështja e suksesit. E di që e gati. Nuk është dallimi me suksesit. Dallimi është tek koncepti, tek mindseti, që burrat bëjnë çdo gjë më mirë, tek mendësia. Burrat bëjnë më mirë, kjo është punë burrash dhe nuk është punë grash. Dhe gratë ta thyen statistika çfarë ton, statistika çfarë ton, sepse ka një gjë, ka një gjë. Vërtet burrat ndoshta me idenë që e bëjnë punën më mirë dhe marrin pozicione drejtuese. Por nëse nuk do ta bëni punën mirë, a do të vjoni të ishin drejtues? Jo. Ta themun, pse? Se gjithmonë pas vetes ka një grua të cilën e kanë shefe departamenti, shefe drejtorie, shefe finance, kanë dikë që e drejton gjën. Më mirë se unë flet Eni, në fakt, duke parë dhe shifrat e punësimit. Por herë të parë do kemi debatin ton publik në këtë temë në të dy. Tua, ja ta shohim deri në fund. Por Por gjithmonë pas qasjes dhe pas menaxherit burr është gjithmonë një sipërmarrëse femër, një shef kabineti, shef drejtorie, shef departamenti. Ose gruaja e drejtorit. Ajo është shumë e rëndësishme. Është qafa që lëviz kokën, Klantino, si të duken këto dhëna që unë shoh se shoh suksesin pa gjini. Me thënë drejtën e duhet që të jem realistë kjo. Bukur. Tek tek statistikat, tek jo duhet ishte për duar trokitje, jo u zbukuar. Tek statistikat ajo që vë re është që për disa pozicione prevalon roli i gjinisë mashkullore, kurse për disa të tjera është gjinia femërore. Që jap shumë të drejtë, sidomos roli e drejtuese, ku ka të bëjë me menaxhimin dhe me shumë staf, ku ka të bëjmë sidomos me burimet njerëzore, sepse energjia apo emocionet e një gruaje janë ato që menaxhon. Ky është roli që ne duhet marrim dhe nga natyra ndoshta, duke parë që roli mësuesi dhe i hapësis. Kështu që jam shumë dakord që rolet
dhe pozicionet që ka të bëjnë me goxha njerëz, me mas, me burim njerëzore, duhet të prevalojnë roli i gruas, madje edhe pagesa duhet të jetë fundit që duhet parë si element. Pastaj janë disa role të tjera që unë i qëndroj që okay, janë meshkujt ata që kanë aftësinë ndryshe ose përkushtimin më të madh apo energjinë edhe forcën e tyre që duhet të vazhdojnë. Gjithmonë do ketë ndarje dhe unë qëndroj me këtë. Mm-hmm. Nuk është se do kemi këtë lloj barazie perfekte. Po nuk ka barazi perfekte, nuk ka barazi perfekte ndarë kështu në mënyrë barabartë si me fik. As me fik jo, nuk ka për të ndodhur asnjëherë. Megjithatë mos harrojmë edhe atë përfshirjen që gratë kanë dhe kanë gjithmonë edhe më të madhe se sa burrat në familje, sepse nëse ti do i kushtosh karrierës, do lësh diçka në familje ose edhe e kundërta, burrat përgjithsisht e lëshojnë diçka nga angazhimet e familjes. Ne po fillojmë të flasim për një punë të papaguar. Ne po flasim për një punë të papaguar tashmë. Që sa po tha, në mënyrë në shtëpi gruaja nuk numërohet, domethënë për pjesën e punëve që bën. Nëse një person si puna ime ta lësh në shtëpi apo t'i japësh dy alternativa të punoj në zyrë apo kudo tjetër, të dal jashtë shtëpisë punoj apo të bëj punë të shtëpisë, do ishte shumë më mirë që të dal jashtë zyrës punoj dhe jo të bëj punë të shtëpisë, sepse unë mendoj që vërtet është një punë e papaguar, por është një punë shumë e vështirë. Dhe e pavlerësuar ndonjëherë. Dhe e pavlerësuar ndonjëherë, jo vetëm financiarisht, po nuk ta quajnë se po bën gjë. Dhe shpreha është sikur çfarë po bën në shtëpi. Gjithsesi nuk jemi tek kjo, unë mendoj që gjykim zonja Kasmi. Gardien, se nga burrat nuk vjen, se dhe burrat bëjnë punë të shtëpisë, ne mjafton të mbajnë fëmijën për shembull, kur gruaja është në punë ose ka një angazhim tjetër, punë është dhe kjo. Patjetër që punë është, por flasim kur gratë janë fare shtëpiake. Domethënë një mentalitet shqiptar është që gruaja duhet të rinë në shtëpi, gruaja duhet të punojë pak orë, gruaja duhet të jetë aty, gruaja duhet të bëjë të kujdeset për fëmijët, të marrë fëmijët nga shkolla, mundësisht mos dal. Domethënë ky është një mentalitet i trashëguar i jonit dhe këtë nuk mund na e mohojnë shumë pak ose një përqindje ose është në rritje kjo përqindje e grave që ka dalë në karrierë dhe po kërkojnë punë dhe janë shkolluar dhe mirë shkolluar. Kam njohur zonja që janë nga rrethinat e Tiranës, vajza shumë të zgjuara, të cilat punojnë në pastrim, kanë mbaruar gjimnazin me një mesatare shumë të lartë dhe nuk kanë pasur mundësi për të shkolluar për shkak të mentalitetit të prindërve të tyre. Dhe sot ato janë, do thuash, është një profesion i kërkuar tashmë, apo edhe mezi e gjejmë, por në fund të ditës ato janë sanitare. Unë nuk mendoj që ka një ndasimi dis burave dhe grave, përveç profesioneve, sepse ka shumë profesione që gratë nuk i bëjnë dot, burat bëjnë 86% të profesioneve, kurse gratë nuk 86% të profesioneve e bëjnë burat, sepse... Sa shumë? Po prapë, në nabje. Problemi të përmejë është. Po pra, 86 profesione, janë nga burrat. 86% e profesionit. Për gjithë, Nuk dominojnë me ne, është përgjithsia jonë. Është dhe çështë e kundërshtrimi si duhet parë gjithë. Janë punë që bëjnë burrat, për shumë figurativ. Një punëtor, për shumë, një punëtor nga kim shkarkimi, nuk mund tjetë, se ne e kapim PC-u dhe kapim një drejtusit, ka administratorët, ne do të fillojmë të tjetë që të statistika, në falë që ndërpreva, është puna më e paguar nga femrat, për femrat. Po. Në statistika. Roli drejtues. Po, roli drejtues pa diskutim, por roli drejtues ishte 200.000 i paguar, 200.000 të reja në muaj të paguar tek gratë, tek burrat ishin 180.000. 180.000 drejtuese. Drejtuese. Po dalim tek pasqyrë treguesi i performancës së mirë të grave. Nuk do doja të ndërprisja bisedën ose siç e kisha filluar, po përgatitemi që do ndërpritet se ka shumë debat. Flasim jo, po flasim për profesionet, nuk duhet flasim gjithmonë për profesionet e larta, po flasim për profesionet e ulta dhe po doja të thoja pse janë 86% e profesioneve janë burra, për arsye sepse ka shumë profesione që gratë nuk i bëjnë dot. Siç mund të jetë prodhimi, në flasim kështu, mund të jenë punëtorët e ngarkim shkarkimit, mund të jenë saldatorët, mund të jenë ndërtimi, domethënë ka shumë profesione të cilat sot janë shumë të paguara, dhe flasim për paga goxhat larta në treg, dhe pastaj nëse do dalim tek gratë apo burra apo femrat apo meshkujt në drejtim, unë jam për të dy palët në fakt, por dominojnë, pavarësisht se gratë janë më të paguara, dominojnë meshkujt. Ne kemi shumë, disa korporata shqiptare, se nuk mund të them se kemi shumë korporata, disa korporata shqiptare, apo dhe banka, kur në bordet e tyre drejtuese nuk gjen femra. Do me thënë, ajo mund tjetë një drejtoresh banke, mund tjetë një drejtoresh e burimeve njerëzore, mund tjetë një drejtoresh marketingu, por nuk është pjesë e bordit të kompanisë. Dhe kjo është shumë për të dëshëruar. A mërëmi do të me analizën se pse ndodhë kjo?
Pra, çfarë ndodhun sot, çela një sondazh në programin tim në radio dhe thash që shifrat e Instatit tregojnë këtë gjë dhe vura përballë dy alternativa për efekt sondazhit. Nëse performanca e grave është jo e lartë sa e burrave, fakti që burrat paguhen më shumë se sa grat, apo fakti që janë të paragjykuara. Jo vetëm që doli që janë të paragjykuara, por doli që paragjykimi vjen nga vetë lloji, nga vetë grat brenda njëra tjetrës gjykojnë, por nëse është një sipërmarrëse grua, do të vendoste në pozicione drejtuese të aspekteve të ndryshme të kompanisë apo të një korporate, burr, beson më shumë tek një burr. Pra kur vjen dhe paragjykimi nga vetë grat, çfarë ndodh? Si sipërmarrëse do mendimin tim është një ja, po vazhdoj të lutem. Okej, ju do pastaj kalojmë tek sipërmarrëse. Po mendimin tim këto janë paragjykime, unë nuk mendoj që është kështu gjithmonë, nuk është në të gjitha rastet, mund të jetë shumë pak. Ne mundohemi të punojmë me kolegë, nuk punojmë dot me bartës, në qofë se një zonjë zjedh të ketë tre meshkuj i poshtë vetës, dhe të thotë që ajo i do bartës ata njerëz, dhe nuk i ka kur kolegë dhe nuk do ecin kur për para. Kështu që mendoj që kjo është relative. Me gjitha të mund të vazhdoj... Po, ja të dëgjojmë. Ajo se çfarë duhet të them nga gjithë eksperienca ime, por edhe duke qënë pjesë antare edhe mësë ekonomikët gruas, ku jemi gjitha gra. Po. Ajo pa, por e sigur të aty, po. Ajo se çfarë dhe pjesë iniciativa dhe nga eksperienca ime që jam marrë me ndërtimin e network dhe rrëzimit të grave. Ajo se çfarë shikohet, fatkesisht, unë e them që është një farë paragjykimi dhe një luftë e brënda lojt. Në fakt, viteve të fundit e pa tjetër që është zbutur. Në pa tjetër që gjërat kanë ndryshuar dhe format bëjt biznes, kanë ndryshuar dhe idet inovatore, dhe femrat në pa tjetër edukimi është qelë si kytë që gjdo i gjoje, mungesa informacionet. Dhe qëfar ndodhë? Në momentin që nuk ka pasur informacionin e duhur, qasin e duhur dhe drejtimin e duhur për të bërë, ka ndodhë dhe kjo lloj gjoje. Me pa tjetër që unë mendoj që në postet drejtuese, ashtu si që tha dhe jeni, në mungojnë femrat, mungojnë në drejtime, në borde, kjo paragjykim nga mungesa e mosbesimit se një grua po mund t'ja dalë. Kur vjen për paragjykimin brenda llojit. Po pse ka ardhur ky paragjykim që një grua nuk mund t'ja dalë? Nëse një grua e tregon veten, e rrezon paragjykimin. Nëse 10 gra e tregojnë veten, e rrezon paragjykimin. Është nevojë ta tregojë veten. Është më i madh. Ka nevojë ta tregojë veten një grua. Më beso, është më madh, është një mindset. Ne vim nga një familje patriarkale. E gjithë kjo gjëja është e rrënjosur një mendësi brenda ajo me pa tjetër çdo ditë dhe çdo kohë që kalon, largohet. Po. Thashë dhe njërë, edukimi është qelësi i çdo lloj gjëje. Është zbehur. Ne çfarë edukojmë? Në familjet tona ne edukojmë vajzat që të gatuajnë dhe edukojmë djem të mbrojë motrën. Kemi dy çështje të ndryshme edukimi. Shumë mirë është kjo. Po, po nuk e edukojmë djalin që të gatuaj, nuk e edukojmë djalin që të bëj lavatiqe. Ka familje që edukojnë djalin. Bravo, e the shumë bukur, ka familje. Nuk e kemi në bazat tona. Po flasim gjatë gjithë kohës gruaja, femra, mashkulli etj. Është individi. Do të bërë kjo ndarje. Sipas këndvështrimit tim, statistikat të po na thonë që është gruaja dhe mashkulli. Po tani jemi këtu për të dhënë një alternativë apo një çasje ndryshe edhe për ta lexuar atë analizë. Po, për ta lexuar. Kështu që jemi rëpër. Ta lexojmë atë analizën sipas këndvështrimeve tona dhe eksperiencës që kemi. Pak në eksperiencën time edhe duke folur në si përfaqësues apo president i shoqatës bartender, ka qenë shumë e vështirë momenti që ne themeluam që të gjenim bartendra bajza. Por që ishte e vështirë të gjenim. Në momentin që është aktivizuar edhe është kërkuar edhe është shfaqur ky si profesion në masë, është treguar edhe tek vajzat se çfarë është si profesion edhe kush janë mundësitë, atëherë ka pasur një dëshirë dhe një qasje. Pastaj është dhe përgjegjësia jon e këtij profesioni po flas, se kemi qenë më tepër meshkuj, të ftojmë edhe t'i pranojmë afër nesh edhe sot po rritet goxha më shpejt raporti, madje edhe në barin tim raporti është gati 40-60%, po të megjësh mua është 50-50. Kështu që jemi goxha të balancuar, por që shoh gjatë gjithë kohës të individi. Kjo qasja që ne kemi parë paktën në Shqipëri është shumë e hasur që femra është e pa afruar, le të themi, se s'duat të përdor termat të tjerë. Ka të bëjë me individin, nëse. Po, është një çështje shumë interesante sepse në fakt përgjithsisht jemi mësuar që pas një banaku të gjejmë një djalë, një burrë dhe jo një vajzë, po si janë ato në raport me ju? Janë po aq të zonjat në realizimin e kokteilit. Ndajnë detyrat. Ka të bëjë shumë le të themi familja e madhe gjinia, por që janë një raporti që ka secili me veten. Meshkujt, bartender kanë ta cilësi të tjera që nuk i bëjnë dot kurrë edhe nuk kanë për të bërë dot kurrë si sa bartender e vajza, që janë shumë më të mira. Unë
dua që gjithë barim të jetë me bartendere vajza, sepse është sjellja dhe mikpritja që kemi ndryshe. Kurse mashkulli është më joker. Cilat janë ato cilësi që djem bartendera i kanë dhe vajzat jo? Djem bartendera e kundërta, djem, po. Është pjesa e shpejtësisë dhe ritmit që duhet të kesh në bar që ne quajmë fluksi, bar të shpejt. Kurse ka dhe vajza që bëjnë këtë gjë shumë mirë, por që vajzat kanë një multitasking, kanë një ndërveprim shumë më të gjerë që meshkujt nuk e kanë. Është vërtet. Kështu që janë disa cilësi që ne në menaxhim i shohim edhe i bashkojmë që jeni mund t'japi drejt, i bashkojmë por si individ, duke parë mundësinë se çfarë mund t'japi plus një gjini. Duke parë me këtë lupën që po shohim këtu që femra është ndarë, ky pozicion paguhet më pak etj. Çfarë po japim ne në shoqëri? Çfarë shembull po japim? Po, mund të kishte shoqata e bartenderave një presidente? Patjetër. Dhe menaxhonte dot sepse duket sikur gratë janë më emocionale dhe djemt burrat janë më racional. Jo gjithmonë. Jo gjithmonë, prandaj duhet të bëj për shkak të këtë rast. Ka një gasmuese për Klementinën. Po ja, te ata të më thotë këtë mbajmë mos e lëre, se çka ka gasmuese. Gasmuemi deri në fund. Doja shumë që të ishte. Doja shumë që të ishte. Mund ta bënte. Shumë herë më mirë. Mund ta bënte. Shumë herë më mirë sepse ne jemi goxha aktiv për. Gatshmimi im për ty është ti paguaj njësoj bartenderat dje me ato vajza? Unë i paguaj njësoj, nuk paguaj as vajzat më shumë, as djem më shumë. Bravo. Kështu që është individi. Bravo. Vazhdoj të njëjta qasje, nuk është se ndryshon në bazë të gjinisë. Në fakt paga nuk ndryshon në bazë të gjinisë, është një gabim i madh ky që është një mendësi e gabuar. Paga ndryshon në bazë të nuk duhet të ndodhë, por në bazë të ju dalin që femrat të drejtuese marrin më shumë pak mujore se sa meshkujt drejtues për arsye të eksperiencës. Ndoshta një femër për të bërë drejtuese mund të kalojë edhe 20 vjet, kurse një mashkull drejtues mund të bëhet edhe për 5 vjet dhe për 6 vjet, se ndoshta është i biri dikujt apo mund të ketë mik për të kaluar. Janë gjëra të tjera që kanë bërë nuk mund të ketë çana çdoti. Kurse një femër për të kaluar në drejtim dhe për të marrë në drejtim një kompani, flasim kompani të madhe, i është dashur që të ketë jashtëmase shumë eksperiencë, të jetë përplasur shumë, të ketë hasur shumë problematika, të jetë mësuar me shitjen, të di nga marketingu, të di nga multitasking. Të jetë multitasking. Në vërtet të di shumë gjëra me qëllim që të përballoj dhe meshkujt që ajo ka koleg apo brënda një grupi mund t'jenë 3-4 CEO, nga cilët një është femër dhe 3 janë meshkuj, të përbaloj edhe këtë loj konkurence në përmledit e bordit që mund të bëhet të kompanisë. Për shumë, ju si menageri e burimeve njërzora, nuk ju ka ndodhur ndo njëherë që t'keni rënë në gratës, këni gjinisë për një vend pune caktuar? Në fakt, unë drejtoj një agjensi punësimi dhe shpesherë më kërkohet që këj pozicion duhet t'jetë mashkull ose këj pozicion duhet t'jetë femër. Në fakt, unë këtë gabim nuk e bëj, unë si viti mblev... Si kërkese, është shpesh, sepse mund tjetë që në një kompani duan të jetë financiere, sepse shefja e financës nuk punon dot me meshkuj, dhe mund të më argumentojnë të gjën, ose meshkuj të thonë mund të jenë pak më, jo aqë sistematik se është mund të jenë femrat, që unë e përjashtoj prapë dhe këtë gjë, me gjitha të, unë njoftimet e mija i nxjerë agent/e, do të thotë që mund të jetë agent ose agent e shitje, specialist ose specialiste financa, apo dhe drejtus, flasim, për arsye se nëse intervista shkon mirë, ti mund të argumentosh shumë mirë këtë person për ta punësuar tek kompania që e kërkon, dhe vërtet mund të ndryshosh edhe mundësin dhe të thuash që çfarë bën një femër apo çfarë bën një mashkull. Të tregoj një rast me një mikun tim i cili ka një biznes dhe gjithkohës e shija që nxjerrte një ftime dhe thash çfarë të ndodh, tha nuk më ka ecur, tha se në 3 vite kam ndruar 3 herë tha një person tek pozicioni punës sepse në të treja rastet gratë mbeteshin shtatzëna dhe linin punën. Tha ndërsa mua më duhet më shumë konsistencë, që në këtë moment një ftimin e bëri gjininë mashkullore. Për mua nuk është as pak etike, dhe më thëmë, thyet një regull etik në këtë rast, sepse ne kemi... Do të shoj biznesin lartë. Nëse do të i referoheshim një rasti, është një rast kur kanë qënë dy kandidatët përfundimtar për një pozicion pune, ku ka qënë një zonjë dhe një zotëri, dhe zonjës i është bërë një pyetje. I kanë thënë, cilat janë planet e tua për 5 vitet e ardhshme. Do të thotë që
A ke plan të martohesh, apo të sjellësh në një jetë të plan të trashëgohesh, apo ke plan të të rish beqare dhe të na shërbesh ne. Kjo pyetje duhet bërë. Kjo pyetje nuk duhet bërë. Ne jemi një popullsi që po shuhemi dal nga dal, kështu që ne ku të gjejmë njerëz që vërtet të jenë të kenë dëshirë për të krijuar familje dhe të kenë dëshirë për të shtuar. Dhe ne duhet ta inkurajojmë të gjën. Por që vihet re dhe e kërkojnë dhe kanë shumë problem me punëdhënësi shqiptar, por flasin për biznesin e mesëm. Biznesi i madh nuk përballet me këtë gjë. Me këtë situatë. Ja. Në fakt, Andri, se më ngacmove, tani dhe po futesha në mendime, edhe unë kam historinë e një shoqes time, të cilës ju bëjt një intervist nga brenda redaksisë ku punonim, për të marrë një pozicion më drejtues në staf. Dhe drejtori e pyet se cilat ishin planet e saj për të ardhmen, dhe ajo tha që të bënte një fëmijë të dytë, dhe aty u shua oferta. U shua gjithë negociata. Flitet për media? Për media. Flitet për gazetare terreni? Jo për gazetare terreni, për pozicione më të larta. Për pozicione më të larta. Pra, duket që ka një lloj impenjimi që grua zotë duhet për të qenë pranë familjes, pranë fëmijëve, shikohet si një pengesë në ambientet ku ajo punon. Kjo është një pyetje që ndodh goxha nëpër botë, se mos ta ulim gjithë gjën në Shqipëri. Po. Ne sot po referohemi këtij realiteti, jo, kur për kasën do ku punon. Ne jemi një shtojs e realitetit global. Pra Klentino, ndodh që edhe në bot të jetë... Pa tjetër, pak në vëndet ku unë kam punuar, pak në Lindja, për në përëndim, si në Emirate, mbi një dekad para, në vëndet nordike, apo në Spanje, tjera, ishte kudo e prekshme këtë gjë. Sidomos në pozicionet drejtuese, sepse punë dhënëse do të bëjë një parashikim funditës, se çfarë do ndodhë me biznesin. Do të bëjë një parashikim pastaj. Tani është moral, është drejt, është e më tjetër. Biznesi s'njef emocion. Kështu që në këto pozicione ndodh. Nga anë tjetër, duam të japim zë dhe të fuqizojmë familjen, dhe ja ku kemi dy aspekte shumë të rëndësishme të jetës, të cilat konfliktohen. Kuj duhet të japim rëndësi? Për mua, duhet të japim përparësi punësimit, sepse jemi në një krizë punojnësish, besoj se dhe kolegët më mbështesin në këtë aspekt. Pra të japim përparësi punësimit dhe jo të bëjmë fëmijë? Dhe nëse, jo, du të japim përparësi punësimit, le të jetë vajza, le të ketë objektivat të saj për të mbetur shtatzan apo jo, nuk ka asnjë lloj problemi, rëndësi ka që ajo të jetë, ai personi të jetë specialist i fushës, të punoj, ajo do të punoj deri një muaj para shtatzanis, kështu që ti ke fituar 8 muaj eksperiencë, edhe ti si biznes ke fituar 8 muaj eksperiencë nga ky person, dhe më pas se ajo nuk do të paguhet nga ju, po do të paguhet nga shteti, dhe zgjedh të rrij 6 muaj, të rrij një vit për të rritur fëmijën e saj, nuk ka asgjë të keqe. Problemi është më pas pastaj. Domethënë shumë më shumë nuk është problemi ke gratë shtatzan apo ke e ardhmja apo ke shtatzania apo ke viti i lindjes, sa viti i lejes së lindjes, sa ç'është problemi që punëdhënësit kanë me rritjen e fëmijës. Ai fëmijë 2-3 vitet e para ne dimë të gjithë kush është nën, e di që sëmuren her pas here dhe do duhet të marrësh raporte. Këtu nis një problematik pastaj që është totalisht e pazgjithshme me punëdhënësin. Besoj edhe Kleantino, nuk e di nëse ke staf që të kanë gjelë shtatzam, po që nëse, kjo do t'jetë një nga problemet që do hasësh. I zjet vajzat e reja, Kleantino. I zjet vajzat e reja, kam të rejë. Ka pasur raste, jo në subjektin ku jam tani, jo në barin tim, po ka pasur raste që në punën tonë kanë gjelë vajzat shtatzanës, sepse kanë qenë me familje tjera. Ka qenë e lehtë, është zvendësuar dikush tjetër. Puna jonë ka një ritëm tjetër, nuk është ndoshta në këto pozicionet që duhet ta ndjekë një individ. Por që patjetër ka ndodhur, janë zvendësuar, ato janë rikthyer në punë. Të gjithë ne kemi rritur atë fëmijë si tonin, se kështu fillon pastaj bëhet, se kalon ajo gjëna pozitive pastaj. Po është tjetër puna jonë. Po, më thonë, jemi më me dinamika të tjera, se sa jo e zyru. Dalim të ka ju që të më përpare, që është individuale, është edhe qasje se si për marësi afrohet me stafin e ti, apo vizionin që a i ka për familjen, edhe mundësia për ti kërjuar stafit të drejten edhe për të pasur një jetë private dhe një familje. Është komplet qasje tjetër. Është shumë qasje personale, si për marësi drejtuesit e kompanive kanë me stafin e me kolegu. Kështu që mendoj që pavarësisht se kjo puna e diskriminimit për planet familjare ndodh, por që më shumë ndodh për pozicione kyçe. Nuk mendoj që ndodh randomly në çdo pozicion. Megjithëse është vështirësisht dhe pasi mirë thajeni kur kthehen në punë, çfarë ndodh? Dhe një pyetje që na e bëjnë shpesh neve femrave në për intervista është si e menaxhon sipërmarrjen dhe familjen. Është vërtet? Unë nuk kam dëgjuar duke ja bërë këtë pyetje një mashkull.
Po pse, pse me ndonë që... Të tregoj edhe një histori tjetër, se me që futëm edhe po reflektojmë. Rast të ngjashëm në një hotel me 5 yje që kam punuar, si menaxher bari. Një rast që ndodhi ishte që një nga vajzat që kishim ne në staf, u largua, për me leshtet, zanijet të tjera, edhe në momentin që ajo u largua, u zvëncua dhe u largua nga puna, nga një drejtuese, burimi njerëzori që ishte prap grua. Kështu që nëse një grua nuk e kupton dot. Lufta brenda llojit pra. Dalim do të them që nëse një grua që është në pozicion drejtues nuk e kupton dot një vajzë edhe arsyet e lejes lindjes së tjerë dhe nuk e priste dot në kohë sa ajo të kthehesh edhe të vazhdonte. Tani këtë le ta zgjidhim nga kjo rregullohet me pozicionet e mirë paguara. Kjo tregon shumë, kjo do të thotë shumë. Zonja Osmani. Do thotë që e para një rregullohet me ligj, në bazë të njëjtë di më mirë, po gjatë lejes lindjes nuk ka të drejtë ta largoj nga puna apo ta pushoj nga puna. Po. Po ja që do, mbaroj leje lindjes proceduralisht. Ditën do të më, ajo ishte pjesë tjetër as mund të ishte. Ditën B vendosen ta heqin nga puna. Kjo është pra se proceduralisht e njohim gjithë që okay, ka lejë. Tu jemi me atë që thot djali, Klantino, është qasje individuale e shefit drejtuesit. Dhe në fakt, si mund të rëndohet? Rëndohet dakord të individit tani? Jo, ne do të jemi individ përbashkë. Shiko, e mund të gjithë të kasë me shumë. Duhet të kishim folur, duhet të flisnim për pagat. Po pra, po, ishe një diskutim që e thove shumë linja. Pagat, do me thënë, paguen më shumë grant apo burat. Unë mendoj që çdo gjë ka të bëjë me individin. Për shembull, mua edhe un kam lindur një fëmijë dhe nuk ka hequr askush nga puna, jam kthyer, kam punuar, edhe pse kam pas fëmijën në temperaturë, kam shkuar në punë ose kam pas ndihmë tjetër për të dhe asnjëherë nuk jam dorëzuar. Në qoftë se ti fillon dhe dorëzohesh, sepse ti ke shumë nëna të reja që linda unë dhe vetëm unë, kam lindur unë, domethënë, dhe fillojnë dhe përkthelit. Gjë që ke punë dhënësi nuk është shumë etike. Unë jam për një marrëdhënie normale midis njerëzish dhe nëse ti sillesh normalisht, ti bën punën, nëse ti nuk ngatron pjesën familjare me pjesën e punës, nuk ka asgjë të keq. Edhe nëse do të smuret fëmia ato 3 ditë, 4 ditë do marrësh raport të paguash dhe nuk është asgjë. Por këtu në Shqipëri, nuk e di në botë, edhe unë kam punuar jashtë, por nuk më ka rënë rasti të punoj me ndonjë zonjë që ka lindur ose kishte lindur. Ndodh që femrat shqiptare fillojnë dhe përkthehen. Unë them që duhet mbajnë një staturë intelektuale për të qenë të zonjat e vetes, të zonjat e punës, të zonjat e shtëpisë, nënat e fëmijëve, sepse atë do të përcjellin nëse pasojë edhe tek fëmia e tyre. Me shumë vlerë. Kjo është për të vlerësuar. Kjo është për të vlerësuar. Nuk je dakord? Jo. Jo, unë jam shumë dakord. Unë nuk mendoj që nënat shqiptare, sidomos nënat e reja për herë të parë përkthehen. Unë jam nënë dy fëmijëve. Mendoj që po mirë se ta në përgjithësi, unë një kashmi e ta në përgjithësi. Unë jam përgdhelur. Po pra, mendoj që ato nuk përgdhelen. Me nënat e reja për herë të parë, mendoj ajo që ndodhë është që e gjenë betën të pa përgatitur. Asë njerë nuk e përgatitur për të bërë nënë. Asë njerë. Qarë dëlloj moshe që opti pari të përdori si justifikim në punë pas taj në të në kishë të një kashmi. Që ti e përdori gjithmonë fëmijën për vonesat, si justifikim, si viktimizim, si viktimizim, dhe ty së të kërkojt pas taj të punosh me rendiment të plot. Kjo ishte ideja, kam përshtypjen. Nuk e më. Para shumë vite shumë kam lindur vajzën, ne qëlluam që punoja në një institucion shtetëror, në kabinet të... në një institucion, në një kabinet, pjesë e kabinetit atë institucioni, dhe ishim ndoshta 5 goca, 5 vajza ishim 7 zanë. Në të një të në kohë dhe kemi lindur brënda 2 muajsh, ajsa shefi unë gritë dhe tha, okej, se nuk bëm dhe lej lindje të gjatë, tha, e shoh që ju përpiqeni, dhe në asnjë moment nuk kam kuptuar që ju keni lindur, sepse ne ishim aty, a ka mundësi, tha, t'ju ofrojt, t'ju bëj një qerë dhe këtu, tha, të kë, o bori ministri. Se ide e bukur, po e bëri. Ide shumë e një zeshme. Por, duat them që, nëse ti e kupton pozicionin tënd, asnjëherë nuk do të gabosh. Dhe asnjëherë nuk do të lëvizin nga puna, apo të biesh në detyrë, apo diçka tjetër. Klientino, për të mbyllur, si e parashikojmë të ardhmen, sepse nëse themi që gjithnjë më shumë po përpiqemi ta luftojmë këtë pabarazi, në 2021-shin instati thoshte se ndeku ishte shumë i vogël, tani është zgjeruar prapë ndeku, ka prapë pabarazi. E parashikojmë dot, çfarë mund të ndodhë? Po, për pozicionet caktuara, se cili pozicion ka ato vlerat e veta të pagesës, edhe prapë nuk e shofë që mund ndahajt me gjini. Kështu që ajo qëfar shofë ose parashikoj unë, është se cili nga ne, në ta shofit gjithë eksperiencen e vetë
edhe vëmendjen ta ketë gjithmonë te vetja. Të rritet me veten edhe ta njohë veten më shumë, si personalisht edhe profesionalisht. Ajo që harrojmë ne është se në çdo lloj raport, edhe personal, edhe privat, ka të bëjë gjithmonë etika, etikë personale dhe etikë profesionale. Nëse ne ruajmë balancën mes dy të dyjave, atëherë do jemi të suksesshëm në çfarë do lloj profesioni, në çfarë do lloj marrëdhënie, qoftë kjo marrëdhënie personale, qoftë marrëdhënie institucionale, qoftë edhe marrëdhënie pune ku do jemi në raport drejtues apo në raport punëmarrës. E gjithë çelësi i suksesit është balanca që ne kemi midis raportit të korrektësisë me veten dhe profesionit, ndaj profesionit. Ajo që unë këshilloj gjithkohon te bartenderët është që ne të vlerësojmë punën që bëjmë. Në momentin që ne do vlerësojmë dhe do e njohim të gjithë mundësitë apo të gjithë cilësitë mira që ka ky profesion, edhe rrisin standardin, edhe rrisin standardin gjatë gjithë kohës, atëherë ne gjithë kohës do kemi këto përfitime të profesionit, por edhe të ndërveprimit që do kemi me çfarë do lloj individi të caktuar. Pra dalin në emërues për bashkët individi, pa një ndarje në individi dhe mënyra se si ti kërkon të qasesh ndaj kompanisë, se si ti kërkon të rritesh, sepse ti ke shumë mund të kesh një kompani që mund të jenë 60% femra dhe 40% meshkuj, dhe në këto 60% femra nuk ke as 10% në drejtim, ndërkohë ke 90% të meshkujve i ke në drejtim. Unë nuk do doja që t'ju bëja thirrje meshkujve të hapin kraun që të ecin femra. Kjo është e rëndësishme. Absolutisht nuk e dua që femrat, por që femrat duhet të luftojnë dhe duhet të bëjnë luftë me veten, ka shumë nga ato që bëjnë luftë edhe në familje, për të hecur dhe për të qënë pjesë e drejtimit në kompani, në apo kudo tjetër që mund të... Qartë, për të treguar veten që ato janë të zonja dhe çfarë mund të bëjnë dhe sa mund të arrijnë. Shumë faleminderit që kënaqësi zonja Kasmi, Glantino, Sabi, faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit shumë që ishit. Ndalemi shkurt në reklama, qëndroni me ne sepse do të përsëritim një ngjarje shumë të bukur pas pak.